Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë përfitimet që do të marrë shëndeti juaj, nëse i përdorni farat e susamit në këtë mënyrë. Susami mund të përdore si analgjetik, antibiotik dhe afrodiziak. Se susami është shërues, këtë e konfirmon edhe përmbajtja e vitaminave B, vitaminave A dhe E, niancinës, mineraleve të shumta si kalciumi, kaliumi dhe magnezi, fosfori, hekuri, zinku. Farat e susamit janë burimi vërtet për shëndetin. Por cilat janë vetit shëruese të tyre? Ato mund të përdoren kundër problemeve dentare. Susami forcon dhëmbët dhe ndikon në shëndetin e pjesëve të brendshme të gojës. Zvoglon infeksionet dhe forcon dhëmbët. Gjithashtu ai forcon sistemin kardiovaskular. Farat e susamit ulin shtypjen e lartë të gjakut dhe ulin rrezikun për shfaqjen e sëmundjeve të zemrës. Ato i ofron gjithashtu shëndet të mirë lëkurës. Vaji i susamit zbut irritimin e lëkurë, sidomos për faktin se është i pasur me vitaminë E dhe zinc, që ndikojnë në shëndetin e lëkurës dhe në elastinën e saj, si dhe ngadalëson procesin e plakjes. Gjithashtu është një analgjetik. Vendosja e susamit në herpesin ku ndjeni dhimbje, i pakëson ato, si dhe ndihmon në qarkullimin jo të mirë dhe gjithashtu ju ndihmon kundër ejntjeve. Farat e susamit janë afrodiziak. Në Indi gjithmonë kanë besuar në fuqinë e farave të susamit, e me konsumimin e rregullt shëronin impotencën dhe problemet të organeve vitale. Gjithashtu ato ndihmojnë edhe kundër dhimbjeve menstruale. Susami pakëson dhimbjet që shkaktohen gjatë ciklit, si dhe ngërçet e ndryshme. Farat e susamit përdoren për qëllime mjekësore për shkak të vetive të tyre ushqyese. Këto fara janë të pasur me kalcium, hekur, bakër, zinc, proteina, fosfor, vitamina E dhe vitamina B1, fibra dhe mangan. Farat e susamit të freskëta janë të efektshme për të luftuar çrregullimet e lukthit dhe të zorrëve. Shtojnë në qumshtin e gjirit të nënat e reja dhe rregullojnë ciklin e çrregullimeve menstruale. Susami gjithashtu e meriton të jetë në krah me hudrën, mjaltin, kurkumin dhe ushqimet të tjera shëruese. A i gjendet lehtë, prandaj nuk ka arsye që të mos e përfshini atë në ushqimet të përditshme, sepse mund të parandaloj sëmundje të ndryshme, madje edhe mund të shpëtoj jetën tuaj. Në 100 gram susam gjenden 573 kalori, edhe pse shumica e kalorive vinë nga yndyra e çmueshme. Susami përmban edhe minerale të rëndësishme, antioksidues dhe vitamina, të cilat janë të domosdoshme për shëndetin tuaj. Shkencëtarët kanë konstatuar që vaji i susamit përmirëson efikasitetin e ilaçeve orale, të cilat përdoren për kontrollin e diabetit tipi 2. Farat e susamit janë veçanërisht të pasura me acide të ngopura, të cilat përbëjnë deri në 50% të acideve të susamit. Ky acid olenik ndihmon në uljen e LDL-s ose kolesterolit të keq, dhe rrit HDL-në, kolesterolin e mirë në gjak, ndihmon në parandalimin e sëmundjeve të arterieve koronare dhe të sulmit në zemër. Ulëndimet klinike vërtetojnë se është i shkëlqyeshëm për reduktimin e gurve të dhëmbëve. Në 100 gram nga farat e susamit, siguroni rreth 18 gram proteinë. Susami para së gjithave është burim i mirë i vitaminave B komplekse, siç janë niancina, acidi folik, tiamina, gjithashtu edhe vitamina B6 dhe riboflavina. Vetëm 100 gram susam përmban 97% acid folik, rreth 25% të konsumimit të rekomanduar ditor. Acidi folik është i domosdoshëm për sintezën e ADN-së, ndërsa kjo është veçanërisht e rëndësishme për femra shtatzana, sepse mund të parandalojë dëmtimin e sistemit nervor të fëmija. Kalciumi, hekuri, mangani, zinku, magnezi, seleni dhe bakri janë në veçantë të koncentruara në farat e susamit. Shumë nga këto minerale kanë rol kyç në mineralizimin e kockave, ndërtimin e qelizave të kuqe të gjakut, sintezën e enzimave, hormoneve, si rregullimin e aktivitetit të muskujve të zemrës dhe të skeletit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjithashtu, farat e susamit ofrojnë një yndyrë të shëndetshme, që përmirësojnë shëndetin e lëkurës. Dhe jo vetëm, farat e susamit janë nga farat vajore më të lashta në mbarë rruzullin toksor.
Vlerat e këtyre farave përmënden në shkrimet e shenjta babilonase, mbi 4000 vjet më parë. Farat e Susamit ofrojnë ndyrna të shëndetshme, që përmirësojnë shëndetin e lëkurës dhe jo vetëm. Përfitime më të mëdha të farave të Susamit janë: ato ndihmojnë kundër kolesterolit. Farat e Susamit dhe vaji i tyre kanë një ndikim shumë të fuqishëm në uljen e kolesterolit në organizëm. Konsumimi ditori 50 gram fara pluri për 5 javë me radhë ka një ndikim shumë pozitiv në uljen e kolesterolit dhe praninë e antioksidantëve. Ofron shëndet për zemrë. Studime shkencore kanë treguar se substanca që përmbajnë farat e Susamit përmirësojnë profilin e lipideve në gjak, normalizojnë kolesterolin dhe tensionin e gjakut. Në këtë mënyrë, farat e Susamit rekomandohen për të mbrojtur shëndetin e zemrës. Gjithashtu, këto fara përmirësojnë tensionin e gjakut. Vaji esencial i farave të Susamit konsiderohet një nga kurat më të forta natyrale për normalizimin e niveleve të tensionit të gjakut. Gjithashtu, ato ofrojnë ekuilibër hormonal. Studime shkencore kanë konfirmuar se farat e Susamit ndikojnë edhe për prodhimin e hormoneve për shëndetin e riprodhues të femrës dhe ruajtjen e ekuilibrave të tyre. Farat e Susamit ndikojnë edhe në humbjen e peshës. Përbërësit e farave të Susamit janë të dobishëm për metabolizmin dhe kapacitetet e trupit në djegjen e yndyrnave. Përthithja ushqyesve. Përbërësit e farave të Susamit shërbejnë si antioksidante, sepse ndihmojnë në përthithjen e vitaminës C dhe substancave të tjera të dobishme për organizmin. Ofrojnë vitamina dhe minerale. Farat e Susamit janë një burim i mirë i shumë mineraleve dhe vitaminave, siç janë fibrat, proteinat, hekuri, magnezi, fosfori, kaliumi, bakri dhe mangani. Por përveç të mirave, cilat janë efektet anësore të farave të Susamit? Si çdo arorë ose ushqim tjetër, edhe farat e Susamit mund të shkaktojnë disa reagime alergjike. Këto fara përmbajnë oksalate, konsumimi masiv i të cilës shkakton probleme me stomakut dhe gurën në veshka. Fruti i Susamit është në të vërtetë një kapsulë drejtkëndore që kur piqet çahet në dysh dhe lëshon fara. Bima e Susamit e duron thatësinë dhe rritet në vendet ku nuk mund të mbijetoj dot asnjë bimë tjetër. Në vitin 2013, në mbar botën u mblodhën 4.8 milion ton me fara Susami. Myanmari është vendi ku prodhohet pjesa më e madhe e këtyre farave, ndërkohë që India është eksportuesi më i madh i tyre. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Fara dhe vaji Susamit janë një burim mineralesh dhe vitaminash, pasi përmbajnë fosfor, kalcium, acide yndyrore, acide lineolike, vitamina B, vitamina E dhe vitamina D, histamina si dhe substanca antiinflamatore e qetësuese. Të gjitha këto janë shumë të rëndësishme për organizmin, sidomos në periudhën e verës, pasi ndihmojnë në mbrojtjen nga rrezet ultravjollc. Substanca ndihmojnë në rigjenerimin e qelizave të lëkurës, e ushqejnë atë dhe largojnë qelizat e dëmtuara nga diedhi. Vaji Susamit mund të përdoret si vaj plazhi, pasi ka efekte mbrojtëse ndaj diedhit. Në të njëjtën kohë, ndikon në mosformimin e njollave kafe në lëkurë dhe ju jep një ngjyrë të njëtrajtshme që mund ta përdorni gjatë. Mund të përdoret si vaj baze për rreth 90 lloje vajrave të tjerë për ollimin e tyre në vaj Susami. Nëse përdoret si maskë për flokët, u jep atyre shkëlqim, butësi dhe fortësi. Vaji Susamit forcon organizmin, ju ndihmon të ndjeni të fuqishëm, sidomos nëse keni tension të ulët dhe dobësi trupore. Vaji dhe farat e Susamit të shtypura duhet të konsumohen para ushqimit. Në këtë mënyrë, ato veshin mukozën e brendshme të stomakut dhe forcojnë sistemin nervor të tij. Këshillohet të përdoren në rastet se vuani nga gastriti, djegja e stomakut apo ulçra. Gjithashtu, ky vaj ndalon të vjedhat dhe rregullon pH-in e stomakut, prandaj largon djegjen e tij, si dhe detoksifikon organizmin dhe eliminon toksinat në gojë dhe komplet aparatin tretës. Kështu mund të përdoret edhe kundër erës së keqe të gojës. Mund ta përzgjeni me vaj kokosi për t'i dhënë aromë më të këndshme. Ndërkaq, vaji Susamit ushqen lëkurën, e zbutë dhe hidraton atë. Në të njëjtën kohë parandalon edhe rrudhat dhe ndihmon në rigjenerimin e djegjeve. Këshillohet të përdoret pas plazhit, i përzgjer me vaj kokosi në djegjet e lëkurës nga diedhi,
si dhe në regjenerimin e saj të plotë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.